Mirë shkojmë tani në Durrës me gazetaren tonë Elitiona Dokon për të parë edhe qytetin e Durrësit, i cili më në fund, si gjithë Shqipëria, është i lirë, plazhet do të hapen, të paktën për pjesën e hotelerisë. E kemi atë në linjë të drejtë për drejtë për të mësuar edhe më shumë prej saj në lidhje me këtë. Atëherë mirëmëngjes Elitiona. Mirëmëngjes. Pamë edhe ministrin Klosi, i cili kishte realizuar një takim me përfaqësuesit e hotelerisë. Është gati më në fund Durrësit, të paktën hotelet, për momentin për të pritur edhe plazhistët e parë, edhe pse koha për momentin duket që nuk premton shumë. Mirëmëngjes, ju përshëndes nga Durrësi. Në fakt, ditën e shtunë, ministri i Turizmit dhe Mjedisit Klosi ka zhvilluar një takim me përfaqësuesit me komunitetin e turizmit që operon përgjatë vijës bregdetare të Durrësit dhe atij të Golemit, duke sqaruar dhe mënyrën se si do të procedohet dhe si do të menaxhohen në plazhet këtë vit. Konkretisht që prej ditës sotme deri në datën 15, njësitë akomoduese do të kenë mundësinë që të aplikojnë në e-Albania për plazhet ose ata që operojnë në vijën e parë të bregdetit në fakt, për të aplikuar për sipërfaqet plazheve të cilat mund të kenë në menaxhim përgjatë sezonit veror. Atë çfarë ai tha në fakt dhe që pritet të kthehet në zbatim nga ana e përfaqësuesve të turizmit përgjatë këtij sezoni veror, ishte fakti që lajmi i mirë ishte që do të ketë më shumë plazhe publike në dispozicion të qytetarëve. Pra, nuk do të ketë një uzurpim sikundër ka ndodhur përgjatë gjithë 30 vjeçarit të demokracisë në fakt, që plazhet të paktën vjek bregdetare të Durrësit kanë qenë totalisht të uzurpuara nga privati dhe duke mos lënë hapësira ose mundësi zgjedhje nga ana e pushuesve. Shpresojmë që në fakt kjo të jetë një lajm i mirë dhe të zbatohet ashtu sikundër dhe ministri u zotua, pasi sipas tyre në Këshillin e Ministrave është miratuar një hartë digjitale ose një master plan i cili do të ndajë dhe zona do të përcaktojë ato sipas mënyrës se si do të administrohen dhe se si do të përfitojnë këta hotele për ta menaxhuar. Pra, edhe restorantet që operojnë përgjatë vijës bregdetare, të cilët kanë mbi 20 tavolina në administrim, kanë një mundësi për të pasur plazhe publike, plazhe në administrimin e tyre, duke bërë dhe aplikimin dhe mënyrat se si ky proces do të administrohen. Ndërsa sa i takon në Gjirit Lalzi, që është një vijë bregdetare pak më specifike dhe që nuk ka deri më tani të paktën në hotele apo njësi akomoduese të cilat e administrojnë privatin, vijën bregdetare, sipas tyre do të jenë njësitë atje apo subjektet që kanë që deri më tani kanë administruar që mund të jenë përfitues të vijës bregdetare përgjatë këtij sezoni. Pra, ndau sipas specifikave dhe zonave në të cilat operohet dhe mënyrën se si kjo zonë do të administrohet, duke ndarë atë në zonat verdha dhe gjelbra, pra duke u dhënë sipas tij edhe mundësi pushuese për mundësi zgjedhje. Ndërkohë që plazhi pritet që të hapet në datën 6 në fakt. Shpresojmë, pasi në Bashkinë e Durrësit nga dhënat e fundit ende nuk ka mbërritur ky draft dhe ky mënyrë se si do të administrohet, pasi sikundër shihet deri tani është një proces që do të administrohet nga qeveria qendrore deri tani nga ajo çfarë shohim. Mirë, shumë mirë. Ndërkohë do të bëja një pyetje të fundit te Elitiona, sepse ajo çfarë është duke ndodhur është që sot ndoshta kemi një hapje edhe të kufive me Kosovën. Durrësi ka pritur tradicionalisht dhe i ka një burim të ardhurave pushuesit që vinë nga Kosova. A dim diçka lidhur me hotelet? A presin ata, kanë kontakte ata me po themi klientët e tyre të rregullt? Natyrisht që ky është një lajm i shumë pritur, hapja e kufive edhe atyre tokësor është një lajm i shumë pritur për të paktën për turizmin që operon përgjatë vijës bregdetare në Durrës, pasi pushuesit tradicional Durrësin e kanë të preferuarin e tyre, pa çka se kanë filluar shtrihen edhe përgjatë jugut të Shqipërisë. Kështu që kanë filluar edhe në fakt pyetjet dhe interesimet e para nga ajo çfarë kemi mundur të sigurojmë nga njësitë akomoduese, mënyrën se si do të administrohet, natyrisht janë këto politikat që do ndiqen nga ana e dy vendeve tona në mënyrë që të kemi edhe mundësi për ta mbajtur të lokalizuar dhe të mos kemi një rikthim të mundshëm edhe të virusit. Shpresojmë që e kemi kaluar me sukses dhe të jemi gati edhe për sezonin turistik, pasi është ajo çka e mban gjallë të paktën pjesën e subjekteve bizneseve që operojnë përgjatë kësaj vije bregdetare. Ndërkohë desha të flisja pak nëse keni mundësi edhe për mënyrën, pasi sot
sot hapet pjesa më e madhe e aktiviteteve përfshir kopshtet dhe çerdheve. Ishte është një ditë ndryshe në qytetin e Durrësit kur është rikthyer më në fund edhe trafiku në rrugët e qytetit. Duket si një ditë normale dhe shpresojmë që do të rikthehemi së shpejti në një normalitet të ri dhe me rregullat që janë udhëzuar deri më tani nga instancat shëndetësore. Shkëlqyeshëm urime edhe fëmijëve në Durrës për një qershorin. Shumë faleminderit Elitiona Doko në Durrës.